Kreu i Partisë Agrare Ambientaliste Agron Duka i kërkon të gjithë faktorit opozitar të bashkohet kundër mazhorancës. Sipas kreut të Partisë Agrare Ambientaliste, gjithë aksioni opozitar në kuvend ka ardhur për shkak të kushtëzimeve që mazhoranca dhe kreu i qeverisë Edi Rama i ka bërë opozitës duke i rrëzuar kërkesat për komisionet hetimore. Opozita domethënë ka ndërmarrë këtë lloj veprimi e kushtëzuar nga mënyra e komportimit të mazhorancës. Duke qenë që janë mbyll hapësirat edhe si tush, ato të drejta kushtetuese që gëzon opozita nuk ja dhënë, siç është rasti i komisioneve parlamentare. Gjithashtu edhe ndryshimi i kodit zgjedhor. Atëherë opozita ka pat nevojshme që të tërheqë vëmendjen e mazhorancës, jo vetëm, por edhe ndërkombëtarëve të opinionit publik, sepse nuk ka parë si thosh rrugë tjetër. Natyrisht që heqja e armës kryesore që është fjala në parlament i kushton opozitës. Sipas Agron Dukës, e gjithë opozita duhet të bashkohet dhe të bëhet gati për zgjedhjet e ardhshme kundër Edi Ramës. Po kjo nuk duhet, si thosh, na kompleksoj, sepse kjo shërdorike e mazhorancës thotë që ju shkoni për hallin e njeriu, nuk është e vërtetë. Ne tash nuk mund të presim derisa të zgjidhet halli i njeriu, që të vazhdojmë pastaj të marrim një aksion tjetër opozitar, të dalim hall tjetër, të presim prap. Ne jemi edhe rreth një vit e gjysë, dy vjet para zgjedhjeve. Duke qenë kështu, duhet të mblidhemi sa më shumë. Pra fundit fryma ime personale është t'i shërbej bashkimit dhe jo ndarjes. Agron Duka ka komentuar dhe marrveshjen për emigrantët ndërmjet kryeministrit shqiptar dhe kryeministres së Italisë, duke e cilësuar një marrveshje jo transparente, pa konsultuar dhe pa baza ligjore. Një marrveshje e bërë nga një individ apo nga dy individ, e pa konsultuar, e pa ratifikuar, për mua nuk mund të jetë e qëndrueshme. Bile, arrijet deri aty sa që parti të spektreve të ndryshme në Itali, si dhe në Shqipëri, si dhe opinionet publike, diskutojnë që kjo marrëveshje nuk ka bazë ligjore dhe nërsa nuk mund edhe të realizohet. Këto deklarata, Agron Duka i bëri nga pylli i pishporës në Fier, ku mori pjesë në një aksion për mbjellin e 1000 fidanve pishe pas zjarri që shkrumboj këtë pyllë.